Gjendjet pozitive të zemrës. 1. Zemër gjerësia. Ati që Allahu i ka zgjeruar kraharorin për Islamin, ai është në një dritë të sigurt prej Zotit të vet. Ai, Musa i tha, ma zgjero gjoksin tim. 2. Fuqia e zemrës dhe vullneti. Edhe i forcuam zemrat e tyre, i bëm të qëndrueshëm, sa që kur u ngritën than, Zoti ynë është Zoti i qiejve e i tokës, nuk adhurojmë ndonjë zot tjetër pos ti, sepse atëherë do të thoshim diçka shumë mizore. 3. Zemër butësia. Allahu e shpalli të folurën më të mirë, librin të ngjashëm në mrekulli, të përsëritur her pas here me këshilla e dispozita që prej dëgjimit të tij rrëqethën lëkurat e atyre që i kanë dron Zotit të tyre, e pastaj me përkujtim ndaj Allahut u qetësohen lëkurat dhe zemrat e tyre. Ky libër është udhëzimi i Allahut, me të udhëzon atë që do, e atë që Allahu e lë të humbur për të nuk ka udhëzues. 4. Dorëzimi përballë së vërtetës. Edhe Ibrahimi ishte i grupit të tij, kur Zoti të vet ju bind me zemër të pastër. 5. Qetësia e zemrës. Ata që besuan dhe me të përmendur Allahun, zemrat e tyre qetësohen. Pra, ta din se me të përmendur Allahun, zemrat stabilizohen. 6. Përulja ndaj krijuesit. Të cilët, kur përmendet Allahu, u dridhen zemrat e tyre, të cilët janë të durueshëm ndaj asaj që i godet, të cilët rregullisht e falin namazin dhe të cilët japin për qëllime të dobishme nga ajo me çka i furnizuam ne. 7. Malli për të vërtetën. E besimtar të vërtet janë vetëm ata, të cilëve kur përmendet Allahu u rrëqethen zemrat e tyre, të cilëve kur u lexohen ajetet e tij u shtohet besimi, dhe që janë të mbështetur vetëm te Zoti i tyre. 8. Devotshmëria e zemrës. Kjo është kështu: e kush madhëron dispozitat e Allahut, ajo është shenjë e devotshmërisë së zemrave. 9. Dashuria dhe vllazëria. Dhe kapuni që të gjithë ju për litarin e Allahut e mos u përçani. Përkujtojeni nimetin e Allahut ndaj jush, kur ju, para se ta pranonit fen islame, ishit armiqësuar, e ai bashkoi zemrat tuaja, dhe ashtu dhe me dhuntin e tij agua të jeni vëllezër. Madje ishit në buzë të greminës së xhehenemit, e ai ju shpëtoi prej tij. Po kështu, Allahu u asjaron juve argumentet e veta që ju të gjeni të vërtetën e lumtur. 10. Pendimi dhe kthimi tek Zoti. Për secilin që i është friksuar Zotit pa e parë dhe ka qenë i kthyer tek ai me zemër të sinqertë.